legale dhe një filia në Shqipëri dhe një në Kroaci, blen me kompaninë shqiptare dhe të njëjtin produkt pas një, le të themi, nuk ose ka një transport fizik nga kompania A në kompani B, ja shet kompanisë M, nga e blen me 41, ja shet me 141.000 dolar. Që këtu do me thënë të kryon pak skepticism. Që do thotë, ta bim pak më thjesht, Klodi, në kuptër njërzit. Do me thënë, nga pikë pami ekonomike, konsiderohet transfer pricing, do me thënë, ti bën një transakcion, që e blen me kompania A, kompania A ja shet kompanisë M, B, dhe direkt, do me thëmë, fatura e kalon nga 21.000 dolar në 121.000 dolar. Me thëmë, duke u referuar gjithmonë deklaratave. Qëfar do thot kjo? Qëfar do me thëmë kjo? Kjo është transfer pricing që ti merë, do me thëmë, shumir kompania më mund të blinë dhe direkt në origin. Dhe nuk ishte arsye pse të bëj kjoj tre kënd shikalimi që të spostojnë parë me. Është e palishme apo jo dhe çfarë? Jo, nuk është e palishme, do me thëmë, konsiderohet në terma ekonomike. Është manipulima, çfarë? Evazion, çfarë? Jo, është transfer të, do me thëmë, transferimi fitimit, është një formë, do me thënë, se si mund të eludosh, do me thënë, nuk konsiderot evazim, po konsiderot eludim fiskal, kalimi, do me thënë, i parave nga... Po dhe këtu nuk ka asë një problem, si pas të e, apo jo? Nuk shofë probleme... Ligjërisht, jo, etikisht... Po etikisht ku janë? Në shumë vënde, do me thënë, nuk lejohet që të, le të themi, transfer pricing është i daluar, apo le të themi, kërkohet, shtetet të caktuar e ndalojnë duke vendosur disa rregulla specifike që ti nuk mund të bësh transfer pricing. Përse u bëzhum këse herë, ndryshe nga eksportet që ka patur më parë? Sepse problemi është shumë i madhë se sa kaqë. Kjo është pjesa parë, do me thënë, kjo është maja icebergu. Pjesë e dytë është që kompania deklaron, gjithmonë si për duke referuar kompanisë, deklaron që po transporton oksit hekuri. Ndërkoj që brënda ta thonë që janë betje të rezishme dhe janë oksit zinku. Që këtu, do me thënë, është një mashtrim. Pra kompania ka gënyër? Kompania ka gënyër, duke ju referuar gjithmonë medjave, do me thënë, asë njërë nuk është parës. Ne dim, do me thënë, që është blokuar kjo nga rkes dhe konsideron lënd të rezikshme. Atërë, në qofë se kompania ka gënyër, tani është vetëm kompania që ka gënyër, apo janë dhe është dhe autoriteti portuali Durësit që është sinjalizuar, gjithmonë duke ju referuar medjave të shkruaj që në Peru në Korriku, po nuk ka marrë asnjë mas për këtë situatë, është, le të themi, shteti shqiptar si e ka lejuar, u bë një deklarat nga në, do me thënë, nga autoriteti portuali në Durës, duke a edhe faj një kompanie kosovare, por që kompanie kosovare deklaron që jo ne eksportojmë, nuk kemi lidhje, ne eksportojmë thjesht mineral zinku, nuk eksportojmë oksid zinku e të tjera. Do me thënë, ka një, le të themi, një gjullurdi, le të themi, mendimesh dhe deklarata, që shpesher nuk janë shumë, le të themi, reale, dhe kanë, le të themi, lënë hapsira. Ku është përgjegjësia e kujt? Çfarë ka çaluar në gjithë të... E para, do me thënë, faj kërësor BNB kompani. Me thënë, duke u referuar gjithmonë të dhënave të, le të themi, institucione përgjese për transportin në ndërkomtar të mbetjeve të rezikshme, rezulton se Shqipëria, edhe pse nuk është vendi OECD-s, ka të drejtë që të merret me transportin e mbetjeve të rezikshme. Por nga ana tjetër kërkon që kompania që merret me transportin duhet të ketë një marveshje para prake, apo duhet të ketë një deklarat nga kompania pritëse, që në rasin konkret, le të themi, vëndi pritës është Tajlanda. Dhe Tajlanda përsëri një vend jo pjesë OECD-s, dhe presupozohet që mos të ketë kapacitete, le të themi, për riciklimin e këtyre mbetjeve të rezishme. Kjo është pjesë e parë, me thënë, është mashtruar, apo le të themi, nuk është kryer procedura e nevojshme për pjesën, do me thënë, destinacionin final. Që presupozohet